Partia Nikola Gruevski të VMRO DPMN ka vijuar në kuvend fushatën kundrështuese për zyrtarizimin e gjuhës shqipe në të gjithë territorin e vendit. Ndonse nuk ishte në rend, kjo temë u përdor nga deputetja Blagica Laskovska për ta akuzuar Lidhjen Socialdemokratit të Maqedonisë se po punon kundër interesave shtetërore. Duke i u drejtuar kolegës së saj nga opozita, Mileva Georgieva, deputetja e VMRO-s, tha se populli i Maqedonas nuk do ta mbështesë lojën e rrezikshme të Lidhjes Socialdemokratit të Maqedonisë për dy gjuhësinë. Më intereson a e mbështesni ju zonja Georgieva programin që e promovon lideri juaj për dy gjuhësinë në Republikën e Maqedonisë, që është një tezë rrezikshme dhe është një lojë e madhe. A mund të na thoni a e mbështet populli maqedonas në Radovish, Peçef, Berov, Shtip dhe Prilep? Prej ku buroi ideja këtë iniciativë që po e promovon Zoran Zaevi, ta Blagica Laskovska, deputete VMRO-DPMN-s? Tema për dy gjuhësinë dhe fushata e VMRO-s kundër gjuhës shqipe, sipas deputetit të Lidhjes Socialdemokratit të Maqedonisë Marian Shonikolov, po përdoret nga Partia Maqedonase në pushtet për të përfituar pikë politike në prag të zgjedhjeve. Përdorimi i gjuhës është rregulluar me kushtetutë dhe unë mendoj se nuk është mirë që kjo të bëhet temë kryesore e zgjedhjeve dhe të përdoret për të përhapur nacionalizëm mes qytetarëve për qëllime politike, tha Marian Shonikolov, deputeti Lidhjes Socialdemokratit të Maqedonisë. Pas debateve për dy gjuhësinë, dhjetra maqedonas që jetojnë në diaspor kanë organizuar protesta për të kundërshtuar përdorimin e gjuhës shqipe në të gjithë territorin e vendit. Nga VMRO-DPMN-ja nuk tregojnë nëse prapa protestave qëndron kjo parti.